Vetëm nga janari deri në qershor të vitit 2026, Departamenti i Hetimeve në Inspektoriatin Policor është duke trajtuar gjithsej 30 ankesa që lidhen me dyshime për vepra penale. Për periudhën janar-qershor 2026, Departamenti i Hetimeve ka trajtuar apo është duke trajtuar gjithsej 11 ankesa për dyshim të veprës penale, keqpërdorim i pozitës apo autoritetit zyrtar, 19 ankesa për dyshim të veprës penale, keqtrajtim gjatë ushtrimit të detyrës zyrtare ose autorizimeve publike, ndërsa ankesat për sjellje të pahishme të zyrtarëve policor procedohen për hetim administrativ në drejtorinë për hetime të brendshme të policisë në bazë të kompetencës ligjore. Për KMDL-njen, numri i ankesave nuk është i madh, marr parasysh numrin e zyrtarëve policor dhe situatat me të cilat ata përballen çdo ditë. Realisht, nëse mirët numri i madh i policëve, raste me të cilat ata përballen për çdo ditë, numri i atyre raste të cilat i raportojnë në edhe të ne, po edhe në Inspektoratin Policor të Kosovës është i vogël, nëse është ky numër real, nëse praktikisht në të gjitha rastet. Prej se policia i vendos kamerët, ata janë edhe më të kujdesshëm gjatë komunikimit me qytetar, por në anë tjetër kemi raste kur edhe qytetarët nuk lidhen mirë me policën. Megjithatë, sipas shralës, në raste kur qytetarët raportojnë te kalim të kompetencave apo përdorim të forcës, inspektoriati nis hetime duke marrë deklaratat e të gjitha palëve dhe dëshmitë e mundshme. Ndërkaq, një nga situatat ku më së shpeshti tensionohen raportet mes qytetarëve dhe policisë, sipas shralës janë rastet kur shqiptohen gjoba në trafik. Kryesisht problemi midis qytetarëve dhe policisë ndodh gjatë shqiptimit të gjoba për makinat. Atëherë se qytetarët zakonisht kur prekën e zgjapja shumë të ndjeshëm dhe reagimi është në shumë raste i pasyeshëm. Ditë më parë ka ndodhur një përplasje me zyrtarëve policor dhe gazetarëve të një mediumi. Për këtë rast, hetimet janë duke u zhvilluar nga Inspektoriati Policor në koordinim me Prokurorinë Themelore në Ferizaj.